zonjave nënave dhe vajzave. Në kuadër të muajit të sensibilizimit në luftën kundër kancerit të gjirit, presidenti Partisë së Lirisë Ilir Meta zhvilloi një tryezë me temë tetori roz, nga ku sulmoi qeverinë me argumentin se shëndetësia falas është një mashtrim i madh dhe i pabesë. Shëndetësia sikur në historinë e saj sot nuk ka asnjë orientim, as strategjik, as ekzekutiv, as legislativ që t'i përgjigjet sfidave të përditshmërisë. Shëndetësia falas rezultoi një mashtrimi madh dhe i pabes. Ai sa thonë është falas derisa hynte dera e spitalit, pastaj ndryshon situata. Pasojat e saj janë shkatërimtare për sistemin, e sidomos për shërbimin publik, por edhe për shëndetin dhe jetën e qytetarëve, dhe këtë e tregoi më së miri skandali i fundit tek onkologjiku. Sipas Metës, rezultati më dramatik i shëndetësisë falas është që sot shqiptarët janë qytetarët më të varfër të Europës, kjo referuar te Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe Bankës Botërore, pasi paguajnë më shumë nga xhepi. Ndërkohë që në spitalet, duke filluar nga QSU-ja, shërbimi mjekësor përballet me mungesa të përditshme. Bëhet tregti edhe me ilaçet për sëmundjet e rënda tumorale, mjaft aparatura nuk funksionojnë edhe qëllimisht, po edhe për shkak të neglizhencës. Spitalet marrin flak siç kemi parë dhe qindra ilaçe domosdoshme mungojnë në farmacitë e vendit. Ndërkohë që për fat të keq numri i pacientëve me sëmundje tumorale është gjithnjë në rritje. Dhe ky shkaku i dytë i vdekjeve në vend, duke shkaktuar rreth 16% tyre, por çuditërisht në mënyrë skandaloze buxheti për onkologjikun, edhe pse rastet tumorale rriten, vjen duke u ulur në raport me buxhetin e përgjithshëm. Janë mbi 6000 raste të reja me sëmundje tumorale që regjistrohen çdo vit në vend. Sipas Metës, nevojat për ilaçe në QSU-t janë 4 herë më të larta se sa buxheti që miratohet për këtë qëllim.